Shikues të nderuar, përshëndetje. Fshati Prelezi i Muhaxherëve të komunës së Ferizajt nga sot është futur në sistem të menaxhimit të mbeturinave. Rreth 100 kontenier janë ndarë sot për familjet e këtij fshati. Zyrtarët e kompanisë së mbeturinave Pastërtia në Ferizajt theksuan se shpejti në sistemin e menaxhimit do të futen edhe fshatrat e tjerë të komunës së Ferizajt. Kompania rajonale e mbeturinave Pastërtia në Ferizajt ta shetutje në sistemin e saj të mirëmbajtjes do të ketë edhe fshatin Prelez të Muhaxherëve. Rreth 100 kontenier janë ndarë sot për familjet e këtij fshati. Udhëheqësi i financave në kompaninë Pastërtia në Ferizajt Arben Hetemi theksoi se shumë shpejt edhe fshatrat e tjera të kësaj komune do të futen në sistemin e menaxhimit të mbeturinave. Peshmendove një pjesë të kontenierve që janë të sponsoruar prej komunës. Por fshatin Prelez i Muhaxherëve janë rreth 100 klienta, po rreth 100 kontinjera, ku ky fshat me vite të tërë nuk ka në sistem të menaxhimit të mbeturinave. Ta shetutje edhe ky fshat mbulohet me mbulueshmërinë e menaxhimit të mbeturinave nga kompania Krama Pastërtia. Nuk është vetëm ky fshat, kemi shpëndarë edhe në Nerodime, fshat i vjetër në Zllator, në Dardani, në Katin, vazhdojmë edhe me pjesë tjera të fshatrave, ku nuk janë në sistem të menaxhimit mbeturinave. Realizimin e këtij projekti e mirëpritën edhe banorët e fshatit Prelez i Muhaxherëve. Ata thanë se përfshirja e fshatit në këtë sistem ka qenë më se e nevojshme. Sa më bën mirë, shumë mirë. E nevojshme dhe thonë moti, po tash më mirë bën se heq. E vlerësojmë punë shumë suksesme, shumë të mirë për Pastërtitë Katunit, për një pagesë 5 herë që ka kushtuar nuk dalë. Njëherë nuk dalë në rrugë me jaxhu dikujna para dera se më maxhu dikush nuk e durej. Kështu shumë sene janë avytën se po bëhet pastrimi i këtë fshatit, se jo veqë një shpije po i këtë fshatit, se lidhen këtu krejtë edhe pastruhet. Zyrtarët e kompanisë Pastërtia theksuan se së fundi kanë pranuar një grant nga Gizi Gjerman, i cili si pas tyre do të ndimoj për kryerjen e shërbimeve më të mira. Është dallim i madh se këtu nuk është menaxhuar nga kompania publike as private për mbledhjen e mbeturinave. Tash etutja është sistem edhe ju besoj po 100% jetë më i pastër ambientin. Kjo është në kodë planit hapësinor që është avruar nga komuna. Gjithashtu kompania Pastërtia në bashkëpunim me komunën kanë fituar një grant prej Gizit Gjerman rreth 600.000 euro vetëm komuna e Ferizajt, total me region jemi mbi 735.000 euro. Do të më këtë vlerë të pajisemi me kamiona 3 në vitin e ardhshëm edhe të kryejmë shërbimi më i mirë për qytetarët e Ferizajt. Mësohet se shpërndarja e kontenierve u financua nga komuna e Ferizajt. Gjykata themelore e Ferizajt shqiptoi 3 muaj burgim dhe 200 euro gjop me kusht ndaj të akuzuarit për vjedhje trymës Hismet Ademit. Sipas akt akuzës së prokurorisë themelore në Ferizajt, i pandehuri Hismet Ademi nga data e pacaktuar deri më 11 shkurt 2016 në shtëpinë e tij në Ferizajt kishte keq përdorur energjinë elektrike. 3 muaj burgim dhe 200 euro gjop me kusht ishte dënimi i shqiptuar nga gjykata themelore në Ferizaj ndaj të akuzuarit për vjedhje të energjisë elektrike Hismet Ademit. Dënimi në fjalë nuk do të ekzekutohet nëse tani dënuari Ademi nuk kryen vepër 3 penale brenda një viti. Akt gjykimi u shpall nga gjyqtarja Hysnie Gashi pasi që i pandehuri pranoi fajsin për veprën penale që ngarkonte akti akuzues, raporton Betimi për Drejtësi. Gjithashtu Ademi urdhërua që të dëmtuarit ketë t'i kompensojë dëmin e shkaktuar në vlerë 166 euro, si dhe në emër të paushalli gjyqësor të paguaj shumë në vlerë prej 20 euro. Si pas akt akuzës së prokurorisë themelore në Ferizajt, i pandehuri Hismet Ademi nga data e pacaktuar deri më 11 shkurt 2016 në shtëpinë e tij në Ferizajt, kishte keq përdorur energjinë elektrike. Veprën penale ai akuzoi se ka kryer në atë mënyrë që kishte kryer ndërhyrje të paautorizuar në njësorin elektrik duke u kyçur direkt në rrjetin elektrik ku si pasojë e kësaj energjia e shpenzuar nuk është regjistruar fare në njësor. Me këtë veprim, si pas akt akuzës, i njëjti ketësit i ka shkaktuar dëm material në shumë prej 166 euro.
Turin e ti elektoral kandidati LDK-s për kryetar të Ferizajt Muharrem Sfarqa vazhdoi duke vizituar fabriken e mobileve Profil Star në gremet të Ferizajt. Aty u zotua se do të vazhdoi të përkra bizneset prodhuese qoftë duke u ndar hapësira për zhvilluar veprimtarin, qoftë duke krijuar zona të veçanta për prodhuesit e mobileve. Po sot kryetari aktual i Ferizajt që po garon për mandatin e dy qeverisës, përuroi edhe asfaltimin e rrugës Milan Shuflaj në Ferizaj. Kandidati i LDK-s për kryetar të Ferizajt Muharrem Sfarqa fushatën e vazhdoi duke vizituar fabrikën e mobiljeve Profil Star në gremet të Ferizajt. Sfarqa, që tha se prodhimet e kësaj fabrike do të rrisin edhe shkallën e eksportit të Kosovës, u zotua se edhe në mandatin e tij të dy qeverisës, bizneseve do t'u ndaj hapësira për të zhvilluar veprimtarinë. Unë garantoj që komuna e Ferizajt do të jetë gjithnjë në shërbim të tyre, duke ju krijuar mundësi edhe përmes ofrimit të shërbimeve tjera, përmes hapësirave të reja, për gjithë ata që kanë nevojë, siç kemi pasur rastin e dhënjes së pronave publike, pronave për zhvillim të këtyre bizneseve, në afat prej 99 vitësh, sepse unë besoj që zgjerimi i kapaciteteve të tyre tashmë do të jetë detyrë mbi detyrat. Gjithashtu, ne në planin zhvillimor kemi paraparë që të kemi për këto biznese dhe panajire me qëllim të ekspozimit të këtyre prodhimeve, panajire ndërkombëtare, por edhe panajire me karakter shitjeje. Sfarqa po ashtu theksoi se prioritet të industrisë së drurit e ka dhe krijimin e një zone të veçantë për prodhuesit e mobiljeve. Numri më i madh i punëtorëve që janë punësuar viteve të fundit kanë gjetë vend punën nëpër këto lloje të prodhimeve. Besoj që këto kompani private kanë krijuar tash parakushte edhe për zhërim të kapaciteteve të tyre, po edhe për plasman të prodhimeve. Sepse besoj që edhe shkolla jonë që po lidhet gjithnjë më shumë, si ato shkolla profesionale me nevojat e biznesit, po tregojnë për vëmendjen e qeverisë komunale për krijimin e kuadrove të reja të favorshme. Gjatë ditës, kandidati i LDK-s, njëherësh kryetar aktual i Ferizajt Sfarqa, përuroi edhe asfaltimin e rrugës Milan Shuflaj në Ferizaj. Po është një projekt i realizuar më herët, por që po realizohet sot, një asfaltim i rrugës Milan Shuflaj, e cila ka një gjatësi prej 210 metrash, por që në të ardhmen do të vazhdoj edhe në drejtimin e caktuar si pas planit urbanistik të qytetit, sepse do të lidhet me kolektorin kryesor, ku do të kaloj rruga e këti kolektori që lidh këtë rrugë me rrugën Recep Islimi, dhe është i shoqëruar edhe me infrastrukturën tjetër nën toksore të kanalizimit të ujrave atmosferik dhe me dy anë trotuare prej 1.5 metra që janë të domosdoshme, të nevojshme për nxënësit e shkollës Astrid Bytyqi. Asfaltimi rrugës Milan Shuflaj në Ferizaj u financua nga buxheti i pushtetit lokal me mbi 50.000 euro. E lëvizjave të vendosje ka mbajtur sot pas dite një tubim elektoral me simpatizantët e saj në sheshin Adem Jashari në Ferizaj. Me këtë rast, kandidati i këti subjekti për kryetar të Ferizajt Faton Topalli ka thënë se qeverisja ati do të bazohet në drejtësi dhe solidaritet. Ndërsa lideri i këti subjekti Albin Kurti ka thënë 10 arsyet se pse Ferizaj duhet votoj kandidatin Faton Topalli. Si pas ti që nga djelan këtë qytet dhe në tërë Kosovën do të nisë epoka e ndryshimit me vetëvendosjen. Në këtë tubim për krahje kandidati Topalli kanë dhënë edhe kryetari kësaj partije Visari Meri dhe deputetja Albulena Haxhiu. Kandidati për kryetar të Ferizajt nga Lëvizja Vetëvendosje Faton Topalli ka thënë sot se qeverisja e tij do të bazohet në drejtësi dhe solidaritet si parakushte për të ndryshuar rrjedhat në Ferizaj. Ai para anëtarëve dhe simpatizantëve të këtij subjekti në tubimin për mbylljes të mbajtur në sheshin Adem Jashari ka thënë se me lëvizjen vetëvendosje qytetarët do të rikthehet digniteti në përkëmbër, teksa ka përmendur zotimet dhe prioritetet e programit të tij qeverisës. Jemi takuar me ta dhe kemi ecur së bashku me ta dhe për ta. Lagje me lagje e fshat për fshat, të gjithë, pa përjashtim, janë zëtuar për ndryshimin, dërsa ne jemi zëtuar se do t'ju shërbejmë me nderë dhe sakripica, se do t'u akthejmë dignitetin njerëzor. Nuk do të lejojmë më në përkëmbjen e dignitetit
në qytetin tonë. Asnjë qytetar i Ferizajit nuk e meriton të mirët në përkëmb. Gjatë këtyre ditëve kemi shpalosur 31 zotime tona. I kemi printuar që nga dita e parë dhe ua kemi dhënë si letra me vlerë dhe si betim para jush. Me qeverisja në Levizis dhe vendosje pushën për buzi e mësuesve, arsimtarve, mjekve, njerëzve të kulturës e të artit, grave, të rinjve, pensionistëve, punëtorve e biznismenve. Me ardhën e Levizis dhe vendosje në pushtet pushën ndarja e qytetarve dhe trajtimi si pas përkatsis partijake. Duam drejtësi për të gjithë, solidariteti dhe barazia do të jenë parimet kryesore në heqin tonë. Përkraje kandidatit të Topalli i kanë dhënë dhe deputetja e këtij subjekti në kuvendin e Kosovës Albulena Haxhiu dhe kreu i saj Visari Meri, ndërsa lideri Albin Kurti ka dhënë 10 arsye sepse qytetarët e Ferizajit duhet ta votojnë Faton Topallin. Kurti ka shtuar se ndryshimi i shumë pritur i jep kuptim zgjedhjeve. Janë 10 probleme kryesore që i ka Ferizaj. Ndërtimi pa kritere, mungesa e barnave të listës esenciale dhe pajisjeve për punë. Zvarritja e fillimit të ndërtimit të spitalit, arsimi partijak dhe i dobët, mungesa e qerdheve publike vetëm dy sosh në krejt Ferizaj. Rreziku permanent për qytetarët në Hekuruv, si vjet dy psuan fatalisht. 31 fshatra s'kan furnizim me ujë, mungesa e kanalizimit sidomos në fshatra, bërlogu në qytet dhe mos përkrahja e sportit edhe kulturës. Këto 10 probleme e kanë me datën 22 tetor zgjidhjen me numrin 10. Emri i kësaj zgjidhje është vetëvendosje, emri e mbiemri i kësaj zgjidhje është Faton Topalli. Në përmbyllje të këtij tubimi elektoral janë prezantuar edhe kandidatët për këshilltar komunal, ndërsa përkraje për ta ka kërkuar edhe kandidati për kryetar të Ferizajit Faton Topalli. Të nderuar shikues, kaq për sonte, unë ju falenderoj për vëmendjen dhe miru pafshim.